përpara kemi mastritëve ndeshin tjetër me Ukrainën. Jemi kumtarë e re. Nuk bëmë harru këto, do të thonë nuk bëmë harru çka kanë hekë Kosova përpara për me mojtë kumtarën qall. Tash me një rezultat kështu kundër një ekipe si kundër Kroacisë, nuk bëmë kon me kyçur negativ sepse është kumtarja shumë djemtëri, shumë talente, kemi treguar prapë sot se kur dëgjojmë me lut futboll, nuk kemi shumë frikë. Normal, kemi nevojë për pak përvojë, pak eksperiencë, më thon kada kadale vjen kjo, po Kroacia u dokt. U dokt si është ekipa më e mira në grup pa diskutim. Gabimet si ndodhin në fush, ndodhin gjithka, do të thon, sepse Brazili ka u vend vetën, mos gabosh as top me një kundër të gjithë fitaret tek një marr shembull këtu. Po ju e keni diskutuar me trajnerin pastaj. Jo, se kena diskutuar hiç, po e ke dini, sepse ndodhin këto disa, do të thon, se ti shikon ndeshin. Me sa me konë George Zerë ka mujtë me konë 2-4, sepse kemi pas raste. Ta një gollat i kena marrë të fundit sigurisht, sepse kemi riziku, kemi vrapu shumë, janë shumë djemë tri, do me thonë, si nuk kanë eksperiencën e Mazukiqit. Mazukiqit sa nga ka jep gollat me eksperiencë, ato du me konë korekt. Vetëm kush nuk e kopton futbol, nuk është korekt, do me thonë. Na lujna, për me tregu poplet si dina me lu futbol, sepse na kam pranu, FIFA na ka pranu për këtë arsye, do me thonë, si dina me lu futbol, dhe nuk bën me qemë negativ për këto punë, sepse ndodhin këto rezultate. Okej, ne na vjen shumë keq për popullin tonë, sepse nuk e meritojnë, po prapë si prapë, ka ndodhë, shkojnë për para, tash Ukraina na pretë, dhe dëshkojnë me jep maksimumin, na jemi gjithë më në gati.